Pak muaj më parë, grupion nisi, atë që do bëjnë tradit e re në Harry Potter. Suksesi i projektit të parë ishte më i gjerë nga shpritë, prandaj dhe u frymëzua për i të dytë, e tashmë kemi menduar një numër projekte që do të bëjmë në muajt e ardhshëm. Nuk na vdes shumë kohë që të kuptonim që duhet bëni përsëri diçka të ngjashme. Pyetja që ndronë të vetëm të zgjedhje të diçka jo paq të bukur, dhe i sa vendosëm për ku bindemi. Kubi LED 888 është një kubi përbërë nga 512 dioda, fuqizohet nga një Arduino që i tregon çdo diode se ç'duhet të bëj dhe kur ta bëj. Në bazë të programit ngarkuar në Arduino, pamje të ndryshme mund të shfaqen në anë të ndezjes dhe fikjes diodave. Puna filloi nga lidhja e diodave me njëra tjetër. Në këtë fazë nuk ishim që tjetër përveç se një skemë të lidhjes dhe disa foto të kubeve të tjera LED. Shpejt u ndërtua pamja jashtë në kubit, por ky ishte vetëm fillimi i punës. Gruaja e kubit LED është kompleks. Skema është qaqë kontrolluesi përbërë nga një sër komponentësh si transistor, kondensator, rezistenca si dhe dy qaqe të integruara. Lidhja e 512 diodave në këtë skemë është bërë nëpërmjet metodës multiplexing, ku tet pinat e çdo kolone të kubit lidhen në një çip, daljes së cilit do të lidhen në një qaq tjetër në të cilin bëhet lidhja të gjithë kolonave. Nëpërmjet kësaj metode ne marrim shumë hyrje dhe nxjerrim një dalje, për shkak të numrit të limituar të pinave të Arduinos. Arduino është një platformë elektronike programueshme e cila shërben si një ndërfaqje ndërmjet software dhe hardware të skemës elektronike. Nga software-i e mundësuar nga Arduino, ne kemi aftësin që në përmjet një programi të orkestrojnë performancën që do të kryejë kubi. Me anë të këtyre projekteve, duam të nxisim të gjithë nxënësit në fund, pavarësisht nga dega, vazhdojnë traditën e nisur. Projektet janë një mënyrë shumë e mirë për të testuar një orit, për të mësuar, si dhe për t'i treguar nxënësve që janë të aftë vetë ata të bëjnë. Bashkëpunoni, nxituni nga pasioni i dur dhe rezultatet do t'jenë të mrekullueshme.